Pas celebrimit të Arbana Osmani dhe Duart Grishaj në një fest mjaft private të organizuar në Toskanat e Italis, vjen edhe reagimi I pari Arbanës. Ajo ka falendëruar publikun dhe ka zbuluar një detaj shumë të ëmbël sa I përket fustanit të nusërisë që mbajti veshur. Pak ditë më parë në një ceremoni private, vetëm me njerëzit tanë më të afërt festuam dashurinë në të gjitha dimensionet e saj. E megjithëse zgjodhëm që këtë moment ta mbanim për vete, kam ndjerë pafund dashurinë dhe dashamirësinë tuaj që ka qenë e pakursyer si gjithmonë. E pakursyer ka qenë edhe ndihma që disa nga miqtë tanë kanë dhënë për të jetuar këtë ditë, ashtu siç e kisha ndëruar dhe ne do të jemi gjithjetër mirënjohës për gjithçka kanë bërë. Marcella Lati më siguroi në kohë rekord fustanin e ëndrave dhe bashkë me Mandin, si dy miqtë tanë prej vitesh u kujdesen të na orientojnë për sjelljet e duhura, sepse realisht nuk ka dasëm pa Mandin. E pastaj kur më thanë teksa e provoja që fustanin e kam dhurat prej tyre që ta vesh edhe Zoj, më mbushën syt me lotë. Faleminderit, shkua në Arbana në Instagramin e saj.